Opozita ka vendosur që ditën e hënë të kësaj jave dhe në vazhdim është në aksion mosbindje civile. Ne do të jemi paralelisht mosbindje civile në parlament, mosbindje civile në rrugë që fillon ditën e hënë në vazhdim. Asgjë më shumë, mosbindje civile për të rrëzuar regjimin më kriminal dhe më korruptiv që ka pasur ndonjëherë Shqipëria. Po ndërkohë janë të efektive në një farë mënyrë këto masa, për sa kohë që majoranca vjen e pashqetësuar të zhvillojë seancë plenare brenda mjeteve të kuvendit të Shqipërisë, vjojnë për jashtimin dhe është, le të themi, e njëjta situatë që përsëri. Ambrozia, ne prandaj jemi në betejë, sepse majoranca demokracinë e konsideron kartonat bler. Ul mbi kartonat, kjo është koncepti i një regjimi. Nuk është demokracia. Për ne po nuk funksionoi demokracia, nuk kanë as rëndësi numrat dhe kartonat. Ne kërkojmë demokracia të funksionoj, opozita mos spallet armike, opozita të ketë rolin e vet. Kjo është ajo që kërkojmë ne. Opozitës të jepin të drejtat, vota e lirë të rikthehet në Shqipëri dhe jemi në betejë në mosbindje civile që Shqipëria të ketë një qeveri teknike, e cila të garantojë zgjedhje të lira dhe demokratike. Asgjë më shumë. Kërkojmë që të ketë një demokraci funksionale ku opozita të ketë rolin e vet dhe të respektohet, majoranca të ketë rolin e vet dhe të respektohet. Kërkojmë që Shqipëria të shpëtohet nga kthetat e drogës, nga kthetat e krimit të organizuar, nga kthetat e korrupsionit. Ju kujtoj që 51 miliard euro buxhete janë miratuar në këtë narkoparlament. Pyes vetë çdo shqiptar ku kanë shkuar 51 miliard euro. Kjo është pyetja që do bëj çdo shqiptar kur të vendos ditën e hënë do dal apo jo në betejë. Tani, cilat do të jetë, le të themi, cilat është kërkesa juaj këtë herë? Vetëm qeveria teknike dhe ajo e rikthen Shqipërinë në normalitet dhe parlamentin në normalitet? Ndal burgosjes politike, lirim i leadershipit të Partisë Demokratike dhe të opozitës dhe qeveri teknike. Këto janë kërkesat të pa negociueshme. Ne jemi në betejë. Asgjë nuk në ndalon. Jo kërcënime, jo sankcione, asgjë.